Se në regje tonin shqiptarët, të cilët besime kishin krishterizmin ortodoks, e dëshmon edhe fakti tjetër, se patrioti madhi kohës së rilindjes kombëtare, Jusif Bagheri, vinte nga kjo zonë. Poeti me talent oral, prozatori që shkroi shumë tregime, sidomos për fëmijë, mësuesi, gazetari e publicisti advetar, që pjesën kryesore të jetës i akushtoi çështjes kombëtare shqiptare. U lind më 15 gusht të vitit 1870 në një strovë të rrekës së madhe. Çaso kohë i takonte malësisë së Dibrës së madhe, kurse tani komunës së Mavrovës dhe Radushës. Në këtë fshat jemi edhe është edhe fshati Josif Bagherit, poetit të madh, që ndryshe quhen edhe rilindasi i fundit që u lind në këtë fshat, mandej vazhdoi jetën në Sofia dhe Stamboll dhe më në fund përfundoi jetën në 1915 në Prishtinë. Banora aktual të Nistrovës që nuk e flasin gjuhën e Bagherit, mohuan se kanë rënë të përbashkëta etnike me të. Në Sofia, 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 në Sofia,